Vjojnë operacionet policore kombëtare dhe ndërkombëtare për goditjen e krimit organizuar, krimeve ndaj personit, kultivimit dhe trafikimit të lëndve narkotike, përkapjen e personave që qarkullojnë me armëzjarri apo të atyre të shpallur në kërkim kombëtar ndërkombëtar, për goditjen e krimeve mjedisore, lojrave të fatit, krimeve ekonomike, dhënies ndim për kalim të paligjshëm të kufirit dhe për garantimin e rendit të sigurisë në territor. Gjatë kësaj jave janë arrestuar, proceduar dhe shpallur në kërkim 576 persona, nga këta 181 janë arrestuar, 362 janë proceduar penalisht dhe 33 janë shpallur në kërkim. Janë kapur në total 43 persona në kërkim, nga këta 31 në kërkim kombëtar dhe 2 në kërkim ndërkombëtar. Janë zhvilluar 33 operacione policore të koduara The Last, Maniskam, Zalher, Paskuqani, Pacienti, Rada, Dark, Rusheku, Vila, Bills, Trik, Unaza, Bergamo, Grand Tor, Basti i fundit, 2 raste, Informaliteti, Green Forest, Restart 6, Dimal, Stacioni, Premtimi, Unexpected, Kompas, Road Guard 12, Attempt, Kalmi 3, Thumana, Fati i lojrave, Identiteti, Nightwalker, Triple the 5. Janë zhvilluar 2 operacione ndërkombëtare me pjesëmarrje të Fast Albania dhe të strukturave të tjera të policisë së shtetit. Për parandalimin dhe goditjen e kultivimit të bimve narkotike, janë zhvilluar 2 operacione, gjatë të cilve janë shkatëruar 10 sera me fidan kanabis dhe janë sekuestruar qindra fara kanabis. Në fushën e armbajtjes pa leje, janë evidentuar dhe goditur 16 raste dhe janë sekuestruar 14 armëzjarri, një armë sportive, 10 thika, municion luftarake të tjerë. Gjithashtu, gjatë operacioneve janë sekuestruar dhe rreth 80 kg kanabis, 10 doza kanabis, rreth 1 kg heroin sa si kokaine, 12 automjete, 12 celular, 6 makineri për lojra fati, shuma të konsiderueshme parash, euro të dyshuara të falsifikuara dhe mallra kontraband. Është parandaluar një ngjarje kriminale, janë goditur 13 raste të kundërshtimit të punonjësve të policisë dhe janë ndjekur ligjërisht 53 raste të dhunës në familje. Janë evidentuar dhe goditur 15 raste të krimeve mjedisore, 12 raste të organizimit të lojrave të fatit dhe 11 raste të vjedhjes e energjisë elektrike. Në fushën e narkotikve janë evidentuar dhe goditur 34 raste, ndërsa në fushën e krimit ekonomik janë evidentuar dhe goditur 42 raste. Janë zbardhur 4 raste të zjarrvënies, me 4 autor nga të cilët, një i arrestuar dhe 3 të proceduar penalisht në gjendje të lirë. Policia rrugore gjatë kësaj jave janë pezulluar 327 leje drejtimi, nga të cilat 228 për tej kalim shpejtësie, 75 për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur dhe 44 për qarkullim në sens të kundërt. Janë arrestuar 57 drejtues mjetesh, nga këta 32 për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe 25 për drejtim mjete pa leje drejtimi. Janë vendosur 16.135 masa administrative dhe janë goditur 6 raste të korrupsionit aktiv ndaj punonjësve që ushtrojnë funksione publike. Policia kufitare gjatë kësaj jave janë kapur 18 persona në kërkim, nga të cilët 10 në kërkim kombëtar dhe 8 në kërkim ndërkombëtar. Janë proceduar në gjendje të lirë 10 persona për veprën penale, kalimi i paligjshëm i kufirit, 5 persona për veprën penale, ndihma për kalim të paligjshëm të kufive dhe 9 të tjerë për veprat penale, falsifikimi i dokumenteve, kontrabanda me mallra për të cilat paguhet akcizë dhe mosdeklarimi i tollave në kufi. Janë sekuestruar 16.930 euro dhe janë goditur 2 raste të mitdhënjes. Policia e shtetit garanton qytetarët se është në shërbim të tyre dhe në zbatim të ligjit e angazhuar maksimalisht për të parandaluar dhe goditur krimin e paligjshmërinë, si dhe për të bashkëpunuar me partnerët dhe agjencitë ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit me qëllim goditjen e krimit organizuar dhe terrorizmit. Denonconi në numrin papages 112 dhe në komisariatin digital çdo rast të paligjshmërisë.